Të dërmi që përshëndetje mirë se shihemi sërish në takimin e përditshëm në këtë muaj begat Ramazanit në emisionin Udhëzime Ramazani. Do të flasim për një prej udhëzimeve madhore të këtij muaji dhe të fesë islame në përgjithësi. Do të flasim për ditën e gjykimit. Çfarë besojnë besimtarët në raport me ditën e gjykimit? Sa rëndësishme është kjo ditë për besimin e çdo muslimani? Sa rëndësishëm është inkuadrimi i kësaj dite në përditshmërinë e tyre? Cilat janë pyetjet madhore dhe cila do të jetë po themi boshti asaj dite, cila do të jetë pozita e besimtarëve. Gjitha këto ne do të mundohemi të kuptojmë sot nga shpjegimet e Hoxhës nderuar Fred Piku. Profesor, mirë se vini. Mirëso gjetëm, faleminderit për ftesën. Profesor, nëse flasim për ditën e gjykimit si një prej kushteve të besimit në fenë islame, kur themi është kusht, çfarë në kupton për besimtarin? Është diçka opsionale, është diçka pa cilën nuk ka kuptim besimi, pra sa e rëndësishme është realisht ky besim në ditën e gjykimit? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit Mëshirues, Mëshirbërës, Mëshirplot. Në radh të parë uroj të gjithë dëgjuesit, motrat, vëllezërit, kudo që të jenë, duke i uruar për muajin e madh Ramazanit. Shpresoj që ky muaj të jetë përveç shumë gjërave të tjera një ringjallës i besimit real në ditën e gjykimit, në ditën e llogarisë, sepse ky besim sa më i fortë të jetë dhe sa më vital të jetë në jetën e njeriu, aq më shumë ndikim pozitiv do të ketë ai në jetën e kësaj bote. E dyta, sa i përket çështjes së besimit në ditën e fundit apo në ahiret apo në botën e përtejme, njerëzit në përgjithësi kanë besuar në krijues, në Zot. Mirë po, ka patur jo pak kategori dhe shoqëri që e kanë patur shumë të zbehtë apo ndoshta edhe se kanë patur besimin në botën tjetër. Pra kam besuar që kjo gjithësi ka një krijues, e ka njohur atë për krijues. Nuk është se i kanë dhënë shumë hapësirë, le ta quajmë në jetën e tyre të përditshme, por pas vdekjes nuk kam besuar që ka jetë tjetër. Kam besuar tamam në atë të prekshmen, në atë materiale. Prandaj në Kur'anin famullar dhe në përgjithësinë e librave të shenjtë do të gjejmë që gjithmonë përmendet bota tjetër. Ringjallja, llogaria, madje flitet me detaje për këtë. Nëse do ta krahasonim Kur'anin famullart me libra të tjerë hyjnor, çdo njeriu që lexon Kur'anin bën shumë përshtypje se ka shumë detaje për botën tjetër. Detaje të cilat me të vërtet kur i lexon të japin të kuptosh atë që ajo botë ekziston. Pra është realitet, nuk është po themi kështu imagjinar. Nuk është imagjinare. Prandaj detaje që flasin për llogarinë, për daljen përpara Zotit, për parajsën, për ferrin, janë detaje shumë të mëdha, nuk janë disa ajete, po janë shumë ajete, gati mund themi nuk ka faqe të Kuranit famullar që mos jetë përmendur diçka në lidhje me botën tjetër. Pse të gjitha këto? Sepse Zoti do që t'ia forcojë njeriu të bindjen në botën tjetër. Ajo jo vetëm ekziston, por un po ju tregoj juve detajet që duhet t'i keni gjithmonë parasysh. Për këtë arsye besimi në botën tjetër është futur nga kushtet e besimit. Dhe kur themi kusht, nëse njeriu beson në Zot, por nuk beson që ka jetë pas vdekjes, ai tek Zoti nuk konsiderohet besimtar. Se faktikisht nëse ti fshin nga jeta jote e përditshme apo nga besimi yt, ato që vjen pas jetës tjetër, ti të ngelet të besosh vetëm në këtë jetë. Dhe në këtë jetë shumë gjëra s'marrin kuptim. Shumë sakrifica janë të pakuptimta. Po ashtu kjo jetë e ka në pamje të jashme edhe padrejtsinë, ka në pamje të jashme shumë pikpyetje, shumë enigma që nuk marrin kuptim në këtë jetë. Pra në këtë jetë asnjë mund të arrijë drejtësi absolute, asnjë mund të arrijë shpërblimi i plotë, që do thotë ngelet e mangët dhe Zoti nuk është i mangët që të krijojë, po themi, vetëm realitete të tilla. Është fikse si puna asaj panorame që ti ke marrë një pjesë shumë të vogël të saj. Edhe përderisa ti nuk ke parë pjesën tjetër që është më e madhe, ndoshta është më e rëndësishme, ti nuk mund të japësh gjykim për atë që po shikon. Le ta themi me shembull më thjesht, kur ti je në një nivel të caktuar lartësie, ti shikon diçka. Nëse fillon dhe ngjitesh në lartësi, ti shikon gjëra të tjera që s'mund të shihje në atë nivel. Por nëse ngjitesh në majet e asaj lartësie, ti shikon një panoramë shumë më të madhe se sa kaq. Jeta e kësaj bote pa llogaritur botën tjetër, të jep vetëm një pjesë panoramës,
e cila sa do që ty duket e vërtet, ajo është një piesa e të vërtetës, madje e palidhur me piesa tjera, ajo mund të të mashtroj edhe mund të mos kuptosh ato që është panorama e plot dhe kuptimi i kësaj panorame. Prandaj është futur nga kushtet e besimit, madje edhe kur Zoti ose profeti Muhammed a.s. i kanë shkurtuar kushtet e besimit në dy, është thënë kush beson Zotin dhe ditën e fundit. Asnjëherë nuk ka dalë, po themi, nga llogaria apo nga të përmendurit dita e fundit, besimin ditën e fundit. Kush beson Zotin dhe ditën e fundit, të respektoj mikun e ti. Kush beson Zotin dhe ditën e fundit, të flas drejt ose më mirë të hesht. Shumë janë këto lloj hadithesh dhe shumë e çuditshme këtu, pse nuk është mjaftuar kush beson Zotin mos të bëj këtë gjë. Është futur gjithmonë dita e fundit, sepse shpërblimi i këtyre punëve nuk duket në këtë botë, do të duket në botën tjetër. Prandaj besimi në botën tjetër është nga kushtet e besimit, që nën kupton, nëse njeriu nuk beson në ato që është pas vdekjes, i bie që ai nuk është besimtar, nuk ka besuar në ato që është pjesa më e rëndësishme e jetës. Kurani e quan botën tjetër jeta e vërtetë. Dhe ahireti, bota e përtejme, është jeta e vërtetë nëse ata e kuptojnë. Sepse është dhe përjetësia, nëse jeta kësaj bote është e kufizuar, ka një fillim dhe ka një fund, bota tjetër është përjetësia. Ndërkohë, ju po thoni se ka jetë shumë të qarta në Kur'an dhe ka hadithe shumë të qarta nga thënjet e profetit Muhammed për botën tjetër. Pra, nëse besojmë se Kur'ani është libri i Zotit dhe Muhammed është i dërguar i tij, nuk ka kuptim që mos ta besojmë një pjesë të madhe të kësaj shpalle që është bota tjetër. Pa tjetër, unë në thashë në çdo faqe të Kur'anit është e sigurt se do gjesh të paktën një ajet i cili flet për botën tjetër. Edhe sikur Kurani po flet për një çështje të caktuar të kësaj bote, për një fenomen, për një histori të një populli, menjëherë e bën lidhjen me botën tjetër, sepse qëllimi është që Zoti do ta mësojë krijesën e tij, njeriu, të shikojë gjithë panoramën. Një pjesë panoramës e sheh me sytë e ballit, por pjesën tjetër ndoshta nuk e shikon me sytë e ballit, por do ta shikoj me sytë e besimit. Dhe që tek surja Fatiha ne i gjejm realitetin e botës tjetër, surja më e përsëritur gjatë namazeve. Fiks ajo Maliki Yawmiddin që ne lexojmë çdo ditë në Fatihan ton dhe është ajeti i tretë, ai të mëson pikrisht që ka një ditë llogarie. Edhe gjykatësi suprem i kësaj dite llogarie është Zoti i gjithësisë. T'ia përsërisësh ka shumë vetën surën Fatiha dhe këtë ajet, dhe ta kesh të dobët besimin apo aq më keq mos e besosh atë, çfarë kuptim ka që ti lexon këtë sure. Prandaj jo më kot është vendosur në nënën e Kur'anit besimi në botën tjetër. Në shumicën e ajeteve të Kur'anit, detaje nga më të mëdha apo të vogla rreth ringjalljes, shembull që sillen rreth ringjalljes, pse i përmend Zoti? A don që njeriu t'ia bëjë të prekshme me syrin e besimit dhe të bindjes që ka një ringjallje? Dhe vetë mendja njerëzore nuk e pranon që kjo botë të përfundoj vetëm me vdekje. Është shumë interesante. Dhe shembujt merren shembuj, po themi, material, shembull nga jeta e kësaj bote. Pra, për t'i thënë mendjes njerëzore se vetë arsyeja e njeriu nuk e pranon që gjithçka do azgjësohet. Pra gjithë kjo madhështi, gjithë ky përjetim, gjithë ky reflektim do vinë moment që do azgjësohet dhe aty do mbaroj gjithçka. Prandaj thonë që njeriu ajo që ka shumë vështirë ta pranoj, edhe pse teorikisht mund thotë nuk besoj në ringjallje, e ka shumë vështirë të pranoj që me vdekjen mbaron çdo gjë. Fitra, natyra e njeriu nuk e beson diçka të tillë, nuk e pranon diçka të tillë. Edhe mendja njerëzore nuk e pranon diçka të tillë, sepse thotë, nëse kështu, pse duhet vija unë në këtë botë? Sepse nëse vdekja është shbërje e çdo gjëje dhe përfundim dhe final dhe nuk ka më asgjë mas asaj, njeriu t'i ngelen shumë pikpyetje, i ngelen shumë brenga, i ngelen shumë gjëra që ai s'arrin dot t'i jap kuptim me këtë jetë. Prandaj është e vështirë të pranohet, shumë e vështirë të pranohet vdekja si fundi i çdo gjëje. Është thonë, nëse ti në fund një filmi që e ke ndjekur me shumë interes, kupton që fundi nuk është mbyllje e drejtë. E ka shumë vështirë të pranojë njeriu diçka të tillë. Mund të mërzitet, mund të qaj, mund të reagojë, të protestojë ndaj regjisorit të atij filmi. Atëherë kur ne pranojmë një film që mbyllet me padrejtësi, si mund pranonim këtë botë e cila në pamje të jashtme mbyllet me shumë padrejtësi, mbyllet me shumë enigma, dhe natyra njerëzore nuk e pranon vdekjen si stacionin e fundit, por e di që duhet të ketë patjetër diçka. Edhe mendja e njeriu
Po ajo edhe ajo nuk e pranon vdekjen si stacionin e fundit. Mendja ateistit nuk e pranon, pra shpesh diktatorët përpiqen që të lënë shumë statuja, buste, emra, të përjetësojnë si për të përjetësuar ekzistencën e tyre, sepse trupi i tyre do të zhbëhet, po kërkojnë që të jenë prezent ndër njerëz. Prandaj madje thuhet që dëshira e njeriu për përjetësi, për të mos vdekur asnjëherë, dhe dëshira e njeriu për një pushtet pafund është argumenti më i fortë që ka botë tjetër. Për këtë arsye edhe djalli i mallkuar në këto dy pika arriti të mashtrojë babain dhe nënën e njerëzimit. Ju premtoi atyre një jetë pafund, përjetësinë, dhe ju premtoi atyre një pushtet pa kufi. Dhe ata ran prej këtij mashtrimi. Pra e dinte ai që njeriu në vetvete e don përjetësinë, në vetvete e don pushtetin pa kufi. Por kjo botë nuk ta jep përjetësinë dhe nuk ta jep pushtetin pa kufi. Ama në natyrën njerëzore është shumë e fuqishme kjo lloj ndjenje tek çdo krijesë. Dëshira për mos vdekur apo për qeni përjetëshëm edhe dëshira për të patur një pushtet pa kufi është tek çdo krijesë. Dikush e menaxhon, dikush tjetër ndoshta dhe e shpreh atë. Faktikisht të dyja nuk janë gjë tjetër veçse nga argumentat më të fortë që pas vdekjes është një botë e përjetëshme. Dhe është një botë ku ka pushtet pa kufi, nëse do të jesh prej banorëve të pushtetit pa kufi, të parajsës, po ka dhe në krahun tjetër ka dhe dënim pa kufi, Zoti na ruaj nëse do jesh nga banorët e xhehenemit të pratferrit, Zot. Pra, është plotësisht arsyeshme të besohet tek bota tjetër, tek drejtësia absolute, tek ndarja finale e gjërave. Po ndërkohë duket sikur nga një kënd tjetër, duket sikur bota dita e gjykimit duket si dhe e panevojshme, sepse do të gjykohet ajo që Zoti e ka ditur, që ka ndodhur dhe di gjithashtu është absolut dhe se çfarë meriton njerëzit. Pra, ndërkohë që bota tjetër për ditën e gjykimit përmendet me shumë imtësi. Ndërkohë që Zoti e di përfundimin e gjithë secilit. Bota tjetër nuk është që Zoti të bindë veten e tij, nuk është që thjesht u tregoj robëve të tij që ai nuk ka bërë padrejtësi. Ai është si çështja e besimit në kader që themi ne, në caktimin e Zotit. Ai di shumë mirë se çfarë do të ndodhë me gjitha krijesat e tij. Por i ka lënë hapësirë dhe liri njeriu që ai të mbajë përgjegjësinë e lirisë së tij. Jeta nuk është vetëm kjo që ne shikojmë. Nëse do ta quanim jetë ato që përjeton njeriu në barkun e nënës, është një jetë me disa elemente specifik, atë ajo është jetë. Nëse do shkonim pak më thellë në histori, bota e shpirtrave, dhe ajo është jetë. Bota e varrit, dhe ajo është një jetë me specifikat e saj. Bota e përtejme, e cila është e pafundme, dhe ajo është jetë. Koncepti i jetës po u kufizua në këtë jetë të kësaj bote, të dynjas, është shumë i cunguar. Ndërsa nëse e shikojmë me të gjitha hallkat e zinxhirit, jeta merr komplet kuptim tjetër. Për këtë arsye, ringjallja nuk bëhet që Zoti të bindë veten e tij apo të bindë krijesat e tij që ai nuk do të bëjë padrejsi. Por ai e bën këtë sepse jeta e njeriu do të kishte kuptim. Pa këtë pjesë është pjesa më e rëndësishme sepse njeriu e deshi për përjetësi. Ama njeriu kësaj përjetësie duhet i besojë dhe duhet të përgatitet. Por Zoti kur nuk do të surprizohet me veprat e njeriu. Çfarë do që të bëjë njeriu? Çdo gjë është në diturinë e tij, se dituria e tij është absolute. Ama njeriu i ka lënë lirinë të zgjedh rrugën e tij, të zgjedh besimin ose mos besimin, të zgjedh mirën apo të keqen. Dhe ringjallja është pikërisht që njeriu ta vërtetojë atë që Zoti i ka thënë, ta shikojë problemin e punës së tij, sepse njeriu do ta shikojë punën e tij. Njeriu që bën vepra të mira sa do mundohet t'ja heqësh besimin në botën tjetër, ai thot unë dua ta shikoj sepse kam punuar për këtë botë. Njeriu që bën vepra të liga, edhe sikur ti sjellësh argument, ai nuk do ta besojë botën tjetër. Prandaj thuhet në varr, kur njeriu shtrihet në varrin e tij, hapet një dritare nga parajsa, një dritare nga zjarri dhe i thuhet sepse njeriu i ka të dyja vendet. E ka edhe vendin në parajsë, edhe vendin në zjarr. Por është ai që me punën e tij ka zgjedhur se ku do të shkojë. Kur njeriu i mirë shikon nga dritarja që është hapur drejt parajsës se çfarë probleme ka për të, çfarë thot ai? O Zot, bëje sa më shpejt kiametin, sepse ai pret për të hyrë atje. Ndërsa tjetrit kur i hapet dritarja nga zjarri i xhehenemit, i tregu ati se kjo është vendi yt, sepse për këtë ke punuar, a i thot, o Zot, mos e bëj kur kiametin. Kështu është dhe natyra njerëzore. Kur njeriu bën vepra të mira, a i pret me padurim ringjalljen dhe shpërblimin e Zotit. Ama kur njeriu mbytet në vepra të këqija,
e ka shumë vështirë ta pranoj teorikisht, aq më tepër ta pranoj që do të ketë një ringjallje. Ndërkohë, në botën tjetër, ose më saktë dita e gjykimit është dita ku njeriu në farë mënyrë do t'i jap llogari për gjithë ato begati dhe gjithë ato mirësi që i ka shfrytzuar në jetën e kësaj bote. Po cilat janë pyetjet madhore, për cilat nëse i përgjigjet pozitivisht, në farë mënyrë e ka fituar atë ditë madhe. Dita e llogarisë, siç është transmetuar, është një ditë shumë e gjatë, më ndër koncepti kohë ndryshon. Në jetën e kësaj bote ne kemi kohë të ndryshme në kontekste të ndryshme. Kemi kohën, perceptimi kohës në ëndër, në barkun e njerëzit, në barkun e nënës për fëmijën, në varr. Koha ka kuptime të ndryshme në kontekste të ndryshme. Por për sa i përket botës tjetër, edhe pse është quajtur ditë e llogarisë, nuk është të thosë ajo është 24 orë. Ajo ditë siç transmetohet në disa hadithe që thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam zgjat 50.000 vite. Mirë, po për dikë nga stresi dhe telashet të mëdhaja do të kaloj shumë shpet, që ka qenë besimtar, për dikë tjetër është e pa fund. Aqë që vështirë është ajo ditë për këta njerëz, sa që do t'i lutën Zotit, o Zot, na bëj llogarin dhe na fut qoftë dhe në zjarë vetëm të dalim prej këti sikleti kaq të madh, sepse aqë gjatë është, pritja është shumë, shumë vështirë. Për çfarë pyet Zoti njeriun? Për gjithçka do ta pyet Zoti njeriun. Për çdo gjë do pyetet, për ato që janë pyetje madhore, sa i përket shenjave që i ka dhënë Zoti njeriut, nëse ai i ka parë dhe i ka kuptuar apo jo, sa i përket veprimeve të tij që ai i ka bërë, qofshin të mira apo të këqija, edhe ato veprime që njeriu mund t'i ketë harruar. Prandaj çuditet njeriu duke thotë atë ditë ç'është puna e këtij libri të regjistrimit veprave, i cili s'pas ka lënë të madhe të vogël pa e regjistruar. Dhe Zoti thot pikrisht kjo është dita që do të dalin pa njeriu të gjitha veprat e tij. Madje edhe fjalët që ka thënë, sepse e pyetën profetin alayhis salam, a do të llogaritemi edhe për fjalët tona i dërguar i Zotit, dhe tha Zotit mëshiroft, a nuk e di ti se pjesa më e madhe njerëzve përfundojnë në zjarr nga fjalët e tyre, nga gjuhët e tyre. Pra sikur të llogarisë njeriu që fjalët e tij do të merren llogari, pra ato fjalë të cilat kanë ndikim, se njeriu ndoshta mund të flasë me shaka pa dëmtuar dikë, po të fjalë për cilat kanë ndikuar për mirë ose për keq tek njerëzit tjerë, po ashtu do të peshohen veprat e tij. Nuk mjaftohet me llogari të përgjithshme, por Zoti, nga që është i drejtë dhe nga që do t'i tregoj njeriu që ti do të shikosh çdo gjë që ke bërë me sytë tuaj, duke u peshuar, ka caktuar për çdo punë që ka peshë. Siç kemi ne standardet me cilët masim peshat në këtë botë, apo masim vëllimin, apo masim gjatësinë, apo kohën, edhe punët e njeriu janë caktuar. Pse është caktuar që një emir ka minimumi 10 shpërblime? Është një standard, është një mas, ndërsa e keqja është 1:1. Emira mund të shkojë shumë më tepër se sa kaq. Dita e gjykimit është dhe një ditë e drejtësisë absolute. Është dhe një lloj ndjenje, po themi, shpresë për ata njerëz që i bëhet padrejtësinë së botës. Dhe për ata njerëz që shohin padrejtësinë madhore, të njerëz që ndoshta bëjnë krime të pafundme dhe mendon se vetëm Zoti me qenien e tij absolute mund vendos drejtësi. Pse është quajtur dita e drejtësisë madhe, dita e drejtësisë absolute? Drejtësia është nga cilësitë bazë të Zotit. Dhe për këtë arsye ai ka përmendur shumë në shumë ajete kuranore drejtësinë e tij. Zoti është i drejtë jo vetëm në botën tjetër, është i drejtë edhe në këtë botë. Por natyra e kësaj bote është e tillë që bëhen padrejtësi, dhe padrejtësitë nuk i bën Zoti, i bën njerëzit. Sepse kjo është natyra e kësaj bote, që është botës provës, edhe natyra e njeriu është që njeriu natyrshëm që bën padrejtësi. Në momentet caktuara me të vërtet që të duke se triumfon i padrejti dhe i drejti smer hakun e ti, të duke se gënjeshtra triumfon dhe kthehet në vërtet nësa e vërteta akuzohet si e gënjeshtër, sa ngjarje në këto moment ndodhin në këto botë, sa lot dhimbjesh, sa njerëz e ndjen vetën e tyre të zhgënjur, të mashtruar nga padrejtësit, nga hilet, nga mashtrimet e kësaj bote. Është bota e tillë. Edhe këtu në këtë botë Zoti në një formë një tjetër vendos një farë drejtësie, por nuk është drejtësia absolute, sepse nuk është kjo jetë e gjithë jeta e njeriu. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse këtë jetë do ta konsideroje të gjithë panoramën, të gjithë filmin, atëherë nuk ka më kuptim.
Por kjo është një halk i jetës, është tamam vendi i testimit, është vendi i provimit. Ti mund të marrësh një shpërblim, po shpërblim për këtë botë, shpërblimin real do ta marrësh në finale. Dhe finale është në botën tjetër, prandaj thon kjo është bota e provimit dhe jo e shpërblimit. Ndërsa bota tjetër është bota e shpërblimit, aty nuk ka më test, aty nuk ka më provim. E pikërisht për këtë arsye është të quajtur dita e drejtësisë absolute. Prandaj Zoti është quajtur gjykatësi suprem i drejtësisë, Maliki Yawmiddin, do thot ai që është përgjegjësi, ai që është gjykatësi suprem i ditës së llogarisë, ditës së drejtësisë absolute, aty nuk ka më gjykatës tjerë, nuk ka më avokat, nuk ka më prokuror, të cilët me një formë tjetër edhe ata mund të kenë bërë padresi, por të gjithë pa përjashtim do të presin drejtësinë absolute. Faktikisht nuk është botë e largët ajo, është pjesa jonë. Pikrisht për këtë drejtësi absolute, siç është transmetuar, thot profeti alayhis salam, do të vendosen edhe punët që janë më të lehta se sa lëvozhga e bërthamës së një hurme arabe. Lëvozhga e bërthamës së një hurme arabe është transparente. Nuk e di se sa gram apo miligram mund të peshojë ajo, po e ka sjell Zoti si model që ndoshta kjo gjëja më e lehtë që ju konsideroni, do të vendoset dhe ajo në peshore. Fjala do të vendoset në peshore, shikimi do të vendoset në peshore, mendimet do të vendosen në peshore. Pikrisht për të thënë që kjo është peshore që nuk bën asnjëherë padresi. Po të vendosen edhe qiet dhe malet dhe universin atë peshore, do t'i peshojnë të gjitha. Super pesha dhe ato pesha që ndoshta si llogarit. Pikrisht që më i tregu Zoti njerëzit që Zoti yt nuk ka bërë kur padresi dhe nuk ka për të bërë kur padresi. Sepse drejtësia është çështë shumë e rëndësishme. Të mos besosh në botën tjetër do të thotë të pranosh padresinë. Do të thotë ta lësh që i padrejti të vazhdoj, ndërsa ai që ka qenë i drejtë dhe i është bërë padresi, ai ta paguaj faturën. Kjo është fatalizëm, kjo është diçka që edhe në mendjen tonë njerëzore dhe në ligjet e kësaj bote nuk pranohet. Njeriu me natyrën e tij nuk e pranon. Gjëja që njeriu në vetveten e tij nuk e pranon në asnjë formë, me natyrën e pasur është padresia. Nëse njeriu pranon padresinë, dihet se është i prishur. Pra, edhe mohimi i ditës së gjykimit është prej dashakejsisë dhe prej, po themi, atyre cilësive të ulta të njeriu, dhe jo thjesht një mohim, po themi, logjik. Ndërkohë ju thatë se do të peshohet gjithçka. Sa rëndësishme është që besimi në botën tjetër, besimi ditën e gjykimit, të jetë i inkuadruar në përditshmërinë e besimtarit, në veprimet e jetës së tij të përditshme që ai bën. E përmendëm pak që besimi në botën tjetër është nga kushtet e besimit, dhe thamë pse është bërë kusht, që ai të mos zbehet. Edhe e dyta, përmendëm që në ajetet kuranore do të gjejmë shumë, jashtëzakonisht ajete që flasin për detajet e botës tjetër, sepse njeriu sa më shumë ti përmendësh diçka, aq më ja ke afruar nga mendja dhe zemra. Një gjë që nuk përmendet, ose përmendet vetëm një herë, njeriu natyrshëm që largohet prej saj. Në hadithet e profetit Muhammed a.s. gjejmë shumë hadithe, shumë vepra të mira i ka lidhur direkt me besimin në botën tjetër. Po shumë gabime dhe gjuna i ka lidhur direkt me dënimin në botën tjetër. Madje një herë u tha shokëve të tij, mund të vinë mua dy persona. Njëri i cili faktikisht është në padrejtë, shumë orator, shumë elokuent dhe përdor shumë mirë argumentin, dhe mua mund të më mbushë mendjen që të gjykoj në favor të tij kundra shokut të tij. Por le ta di ky person nëse un kam gjykuar në këtë formë, nga ajo që kam dëgjuar se un jam njeri, përdesa Zoti nuk më zres shpallin, ta di se un nuk i kam dhënë atij një hak, po i kam dhënë me vetë një pjesë nga zjarri i xhehenemit. Pra, ai në përditshmërinë e ti gjithmonë u asil të ndërmend shokëve të tij. Edhe ai person që mund kishte, po them, mashtruar me grur apo me elb apo me diçka, pse lidhte direkt me botën tjetër? Ai donte të tregonte që ky besim nuk është besim i largët, nuk është besim i imaginar, është besim i prekshëm. Njeriu në çdo veprim të tij duhet llogaris. Kjo punë kur të peshohet, çfarë peshë do të ketë? Çfarë do t'i them unë Zotit për këtë gjë? Prandaj ai që ka qenë shumë i natyrshëm edhe në fjalët e tij, Omeri, Zoti qoftë i kënaqur me të, ka thënë një fjalë që ka shumë filozofi brenda. Po të mos ishte llogaria në botën tjetër, do të shihni tjetër Omer. Po është ajo që më frenon nga shumë gjëra. Ai faktikisht i tregon të njerëzve, po nëse nuk është i fortë besimi në botën tjetër, njeriu do t'i bënte të gjitha.
Por është ky besim pikrisht ajo që e frenon njeriu nga shumë gjëra. Njeriu mund të manipulojë, mund të mashtrojë, mund të bëjë shumë veprime në këtë botë dhe askush se kap atë. Po edhe po e kapën, do ta kapin pasi ai ka ndruar jetë. Ama ky është ai besim i cili e ndalon njeriu. Prandaj thuhet nuk ka ligj në botë që mundet të ndikoj tek njeriu si besimin në botën tjetër. Më njëherë sa hyn në punë besimin në botën tjetër dhe ai imagjinon fizikisht do të qëndroj përpara Zotit, do t'i peshohen gjitha veprat dhe ndoshta kjo punë, ky mashtrim mund të bëhet shkak që ai të përfundojë në zjarr përjetësisht, automatikisht e frenon njeriu, pra edhe pse ai ka mundësi të manipulojë. Dita e gjykimit edhe frenon njeriu nga e keqja, por se dhe inkurajon që të bëjë vepra të cilat ditën e gjykimit kanë shpërblim të madh pasi ndodh shpesh në kohë të ndryshme që disa vepra ndoshta duken dhe naivitete për shoqërinë, duken si humbje kohe, duken dhe si të pavlera. Ndërkohë ka besimtarë që nuk heqin dorë nga ajo vepër. A do thotë kjo se kanë shumë të qartë dhe të kthjellët, po themi të ardhmën e tyre dhe ditën e gjykimit? Ne e përmendëm pak që kjo botë, nëse ti do të kërkoje shpërblimin absolut të kësaj bote, ti s'ke kuptuar as natyrën e botës dhe as veten tënde. Dhe është e pamundur që bota të t'i japë ty shpërblimin absolut. Nëse do ta konkretizonim çdo gjë me fitimin materialisht në këtë botë, i binte që jeta nuk do zhvillohej, se është si puna e atij që i than pse mbjell, ishte shumë i vjetër në mosh, kur ti s'ke për ta parë frutin e kësaj peme që ke mbjell. Tha mbollën të parët, tha hëngrëm ne, do të mbjellim ne, do të han të tjerët. Kjo është koncepti që ka besimtari ndaj kësaj bote. Shumë punë njeriu që i bën, në pamje të jashtme duken pa logjik. Ky njeri kur s'ka për ta parë këtë që ka bërë, por ai është shumë i vetëdijshëm, shumë i bindur që ka për ta parë shpërblimin e kësaj që ka bërë, sepse ai e din që ka një pjesë tjetër që është ndoshta pjesa më e rëndësishme e jetës, që është bota tjetër. Dhe ai e bën veprën duke e parë me sy që ka për ta marrë shpërblimin. Koncepti i vakëfit, i fondacioneve të mirësive që kanë lënë njerëzit, në pamjen logjike çfarë është? Ky njeri nuk ka për të parë kur gjë për këtyre të mira, materialisht, por ajo është i bindur me miliona %, që çdo gjë që ka lënë, çdo njeri që ka përfituar prej këtij vakëfi, ai do ta marrë një shpërblimin e tij, madje me shumë fish tek Zoti i gjithësisë. Vakëfet janë tregues të besimit në botën tjetër. Prandaj janë të përjetshme. Prandaj hyrja në hak të një vakëfi është hak shumë i madh, është të shkelesh mbi diçka që është shumë e madhe. Se ti po shkel mbi atë njeri që e ka bërë këtë për botën tjetër, që ta ketë investim për të përjetshëm për botën tjetër. Prandaj them është shumë e rëndësishme se si njeriu ta sjell besimin e asaj dite, të asaj bote në jetën tonë të përditshme. Ai që është besimtar bën vepra që në pamje të jashtme dikush tjetër mund të çuditet, mund të qeshi, por ai bën me qetësinë më të madhe sepse e din që kjo vepër nuk ka për të humbur. Pra çdo kush që ndërton një spital, ndoshta në fund të jetës së tij, apo një shkollë, apo një xhami, apo një rrugë, pra çdo gjë që ka dobi, cilën ai ndoshta nuk do ta përjetojë vet, ju thoni se për besimtarët është shumë e qartë se bën. Pra nuk ka as pak naivitet, përkundrazisht një inteligjencë dhe vizion shumë i lartë mbi të ardhmen. Është si puna e investimeve që bëjnë disa njerëz, janë shumë të zgjuar. Bëjnë investime që në pamje të jashtme pjesa tjetër mundet të çuditë dhe të qeshi, edhe ti marr në përgojë ata, por me kalimin e kohës kuptohet që ky investim ka qenë shumë strategjik. Edhe ky njeriu jo nuk ka qenë naiv, përkundrazi ka qenë shumë larg pamës. Edhe puna e besimit në botën tjetër është si puna e tyre që investojnë për projekte strategjike. Është investim për përjetësinë e personit. Ndërkohë, duke qenë se jemi në përfundim të këtij takimi, profesor, agjërimi vjen dhe si një mundësi për falje gjunash, vjen dhe si mundësi për ndërmjetësim në botën tjetër. Duke qenë se ju thatë se do të llogaritet gjithçka në ditën e gjykimit dhe askush prej nesh nuk është i pagabim, nuk është pa mëkate, pa gjunahe. Çfarë mirësie dhe çfarë begatie dhe çfarë ndikimi ka agjërimi në botën tjetër? Po, agjërimi ka një ndikim të drejtë për drejtë në lidhje me forcimin e besimit në botën tjetër. Ai agjërimi është nga adhurimet që ka po themi dobi në shumë dimensione. Është e vërtetuar, është e prekur që ai ka dobi pozitive nëse i përket shëndetit të njeriu, ka dobi pozitive sa i përket mendjes dhe kthjellimit të mendjes njeriu, përqendrimit dhe largimit nga shumë dilema hutime që i ndodhin njeriu, ka ndikim pozitiv në pastrimin dhe lartësimin e shpirtit të njeriu, por ndikimin më të madh faktikisht ai s'e ka për këtë pjesë të kësaj bote. Ndikimin më të madh ai ka për
për botën tjetër, sepse siç është vërtetuar me ajete kuranore apo me hadithe të profetit Muhammed alayhis salam, agjërimi është mburoj nga zjarri i xhehenemit. Pra ky agjërim që njeriu ka bërë në këtë botë, shpërblimin më të madh se ka në këtë botë, por e ka në botën tjetër kur ky agjërim do të dali mes robit dhe mes zjarrit dhe do ta pengojë zjarrin që mos e di këtë rob, do thotë ky njeri o Zot ka agjëruar. Prandaj nuk do të digjet. Më shumë se sa kaq, agjërimi është transmetuar që njeriu do ta marrë për dore dhe derisa ta fusë në parajsën dhe në xhenetin e Zotit. Kjo punë, thash, ne e kena parë dobit agjërimit edhe në këtë botë, edhe nuk janë pak të dobi. Por dobin më të madhe agjërimi dhe në përgjithësi gjitha adhurimet nuk i kanë për këtë botë. Prandaj kjo është e bukur e kësaj feje që ti e merr të mirën e kësaj bote, por mbi gjitha do të marrësh të mirën e botës tjetër. Nëse ke bërë një të mirë në këtë botë apo një adhurim, ai nuk të ka bërë kur, s'ka dëmtuar asnjëherë. Të duket se të ka privuar pak, po faktikisht ka dhënë shumë më tepër edhe në këtë botë. Ama është kjo është maja e icebergut. Pjesa tjetër është shpërblim në botën tjetër se kush beson është i fituar në të dy botët. Kush nuk beson, mendon që është i fituar në këtë botë, por do të zhgënjehet edhe prej kësaj bote, por zhgënjimi më i madh ka përqenë kur të shikoj se çfarë ka përgatitur ai për veten e tij në botën tjetër. Profesor, me këtë porosi po e mbyllim këtë takim sot, Zoti shpërblet për këshillë dhe reflektimet. Pra miq, këtu e mbyllim dhe këtë takim, pra folëm për ditën e gjykimit si një përshtylla të besimit të çdo besimtari dhe si një prej rregullatorëve dhe të jetës së tij. Çdo kush që ka besuar ka fituar këtë botë dhe botën tjetër, tha profesori, dhe çdo kush që ka mohuar ka humbur mirësitë e kësaj bote dhe përjetësinë në botën tjetër. Unë falenderoj për vëmendjen tuaj dhe të shihemi sërish së bashku, kalofsh sa mirë.